Sot do të përgatisim tavë balte. Është një recetë e thjeshtë, praktike, me një aromë dhe një shije fantastike. Në një tigan do të hedhim rreth 60 ml vaj. Do të skuqim 700 g mëlçi. Do vazhdojmë të skuqim për disa minuta. Dhe pasi mëlçit janë skuqur, do të heqim mënjan dhe do t'i përdorim pak më vonë. Ndërkohë tek po njëjti tigan do të hedhim përsëri pak vaj dhe do të skuqim 2 qep mesatare, të cilat mi kanë ngrirë imët. Do vazhdojmë ta përziejmë qepën në temperaturë mesatare derisa qepa të fillojë të zbutet. Pasi qepa është skuqur, do të hedhim përsëri mëlçit tek qepa. Do t'i hedhim gjithashtu pak hudhra. Do vazhdojmë t'i përziejmë. Do të hedhim pak piper të kuq. Do vazhdojmë ta përziejmë përsëri. Do t'i hedhim një domate. Domates sipas dëshirës mund t'ja hiqni lëkurën, por në këtë rast nuk ja kam hequr. Do vazhdojmë ta përziejmë. Do të hedhim pak krip dhe pak piper të zi. Nëse dëshironi erza të tjera, mund t'i hidhni për sipas dëshirës, por mendoj se kjo fërgesë nuk don shumë erza. Më pas do t'i hedhim rreth 200 ml ujë. Nëse shikoni që duhet më shumë ujë, mund t'i hedhni më shumë. Do t'i vendosim kapakun dhe do ta lejmë të ziejë për 10 deri në 15 minuta, derisa qepa të jetë zbutur plotësisht. Më pas do të heqim kapakun dhe do t'i hedhim gjizën. Për këtë recetë kam përdorur rreth 300 g gjizë. Do vazhdojmë ta përziejmë përsëri. Do t'i hedhim sipër disa gjethe dafine sepse i jep një aromë dhe një shije shumë të mirë. Më pas do t'i vendosim përsëri kapakun dhe do ta lejmë për 5 minuta të tjera. Dhe më pas do ta kalojmë tek tavat e baltës. Do t'i mbushim tavat e baltës të gjitha një nga një. Pasi kemi hedhur të gjithë masën tek tavat e baltës, do ta vendosim në furrë të parangruhur me 250 gradë për 10 minuta. Tashmë siç e shikoni, tavat I kemi gati, sapo kanë dalë nga furra. Dhe I kemi gati për t'i konsumuar. Nëse e provoj në këtë mënyrë, ju bëft mirë. Shumë faleminderit që më ndiqni.